Siamo scelti in Venezia Festival. Dy shok kineast njihen me dy aktore nga industria e filmave pornografik. Zhveshën para me e patur fare. Noi albanesi ti apriamo la porta nel cattivo tempo. Ci sarà bel tempo allora. Do të ndaj me ju sekretin se si të shkosh në festivalin e Venecias kur ke një grua xheloze. U jeve me këjat. Një shok nga trestar. Edhe bëjni të fala se Ornella mutit ta, këtë do të takoni ande. Dhe shumë nga tresa të tjera rrugës. Ua, do mi zhvillo me ti, do këtë gjo. Ho, ja, la, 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 la. Në amfiteatrin e Liçenit, një film nga Jonid Gjorgji, me pjesëmarrjen e Vasian Lami dhe Kastriot Çaushi.